Kurani më i vogël në botë mbahet nga një laçian. Një faqe e njohur ka publikuar ditën e sotme një foto të saj të ditës, një imazh ku shfaqet një Kuran shumë i vogël, i mbajtur nga një familje shqiptare. Sipas shkrimit krahas fotos thuhet se libri i shenjtë, që ka qenë në familjen Prushi prej gjeneratash, është nxjerrë në shitje. Kurani me përmasa 26.8 mm i gjatë dhe 21.6 mm i gjerë mbahet në dorë në këtë foto nga shqiptari Skënder Halim Prushi. Libri i shenjtë, i cili peshon 5.2 gram, ndodhet në veri të Shqipërisë në Laç dhe foto e publikuar ditën e sotme daton që në datë 15 nëntor të vitit 2006.